Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefandrim, ata madrim, pretendim dhe fale kërkim, salavat dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem një dërgim. Se cili për neve në këtë javë që kaloj dhe në këtë muaj të agjërimit, para se të vjen koha e iftarit, ishkon të mendjat e uje. Mile kërë shif të ujin eftoft që rrëthke nga qeshma, apo bokalin më ujtë eftoft që dilnin për mi bokal, ajo aj avulli që më lidhej, pa dyshim që jazgjon të ati dëshiren për të konsumu, për të pi atë uj dhe për të fresku me te. Këto momente, kur edhe unë e shihja këtë pamje, ma kujton të një moment të rëndësishëm në ditën e kiametit, se cili për nesh, kur do del nga vori, në ndil që është afër 1 mil, i gjytër ndjerësat e ti në zeti madhë, shumë ma i madhë se ki këto, e kalon stacione pa stacione, e kalon siratin që nërte është gjëhenemi, edhe vjen të uj i Keutherit. Për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, men sheribe minha lem jadma abadaha abada, kush do të pinë nga uj i Keutherit në havuzin pishinin, ku do tjetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do tjep uj besimtarve, kur mos ka me ka flu etja. Dhe thot bokalli më ujtë eftoft, e ti se pinë se pritë Allahu si agjerushëm, duhet me ta kujtu ditën kur do të pim ujë nga lumi i Keutherit, nga havuzi, nga dora e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pas të cilës spirje kur mos kam në kaplu etja. A pak po fitojmë? A pak po duket? Sabri jot sot edhe këto ditë që kalun dhe që ka kam vet, po ta mundsoj ka kesh problem të madh, ja vlen durimi, ja vlen sakrifica, ja vlen me bosabër deri ngzimin e iftarit, e me këtë gëzim i ditën e Keutherit, insha Allahu Teala, Allahu na boft nga ummeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe për atyre që pinë nga uji i Keutherit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.